Pas një nate të tmeshme në ujë, mëngjesi ka rikthyer shpresën në Shkoder. Ndalja e rreshjeve të shiut dhe ulja e sasisë së shkarkimeve nga hidrocentralet kanë nxjerrë mbi sipërfaqe hektar të tërë toke. Megjithatë, 10 familje po përballen me bilancin e dëmeve në shtëpitë e tyre, por dhe në prodhimet bujqësore. Por banorët ankohen për lënien e mëshirë të fatit pa u lajmëruar për rrezikun që u kanosej. Banorët e lagjes Baçallëk në Shkoder shprehen se janë gjendur të papërgatitur pasi askush nuk e ka lajmëruar se do hapen portat. Mërëna orët, u mosh të rritë të shpirë, po mosë në ishë o mujerë dhe i rdinë për gjire. Janë shumë dhe të sina, po ata kanë gjithë të himin e familjarë të vetë në njës të apër në nuk kishno. Kujmë më shtetë e kalablek, ku i të shkohet ditë sotë në këtën kalablek. Në disa raste është dashur ndërhyrja e policisë FNSH-s për të nxjerrë banorët e izoluar nga uji. Sipas një prej banorëve të evakuara, ka qenë pak para mesnatës kur uji ka vërshuar brenda në banesën e saj, ku rinin dhe 4 fëmijë. Sipas të dhënave nga prefektura e qarkut Shkoder, u përmbytën rreth 200 hektar tokë në zonën Baçallëk, Ajasem, lagjen Mark Lulaj, Pedonale, si dhe u izoluan rreth 60 shtëpi banimi dhe objekte.